se pare punës asnjëherë nuk është thënë që me procesin e dialogut do të diskutohen çështjet e brendshme të Kosovës. Gjatë gjithë kohës diskutimi për dialogun ka qenë për normalizimin e raporteve midis dy vendeve. Pretendimet e vazhdueshme që duhet të hyjnë në detajet e diskutimit për secilin segment të mbarvajtjes së jetës në Kosovë me Serbinë është tërësisht e papranueshme, prandaj edhe kemi këtë ngjecje në dialog, kur kërkohet që Kosova të dialogojë për mbylljen e institucioneve ilegale ose paralele që kanë vepruar në mbrojtjen e strukturave kriminale serbe. Të thotë, një realitet i ri i cili është krijuar në Kosovë në 2-3 vitet e fundit është realiteti i cili më së paku i ka shkuar për shkak të Serbisë, por gjithashtu që ka kërkuar një ri vlerësim edhe të pozicionit të bashkisë ndërkombëtare, të cilët janë mësuar me paljen e Kosovës, e cila gjatë gjithë kohës ka deklaruar ose ka qenë në miratim të secilës kërkesë që është bërë. Tani ne duhet jemi gjithashtu të vetëdijshëm se kemi një ndryshim të rrethanave gjeostrategjike në Evropë dhe në botë. Dhe jemi të vetëdijshëm se pas luftës në Ukrainë ka ndodhur një lëvizje ose një vëmendje tjetër, por prapë në Ballkan e kemi një mini Rusi, dhe kjo është Serbia. Dhe deri më kohën kur Putini hyri në një invazion të plotë të Ukrainës me shkelje të çdo norme nga shkurti viti 2022, është parë se në një farë forme ledhatimi Putinit me përmes marveshjeve të ndryshme ekonomike nuk bëri punë. Fatkeqësisht duket se Bashkimi Evropian nuk e ka mësuar si duhet këtë leksion dhe tani së fundmi, brenda dy muajve të fundit kemi pasur dy marrëveshje ekonomike të vendeve të Bashkimit Evropian dhe dy vizita të nivelit të lartë të kryerit kancelarit Scholz dhe presidentit Macron në Beograd, të dyja për marrëveshje ekonomike. Dhe ne më një herë pas ardhjes së tyre vizitës dhe deklarimeve të tyre se miqësia me Serbinë dhe raportet ekonomike dhe forcimi i tyre do të shtyjnë Serbinë përpara, e kemi këtë konferencë të Vučićit i cili shkon shumë hapa prapa për e asaj çfarë ishte dakorduar vitin e kaluar ose çfarë pretendoi të dakordohej në Bruksel dhe pastaj në Ohër. Do të thotë mbajtja ose ledhatimi i një diktatori autokrat i cili nuk është as për demokracinë në vendit të vet, nga Bashkimi Evropian tregon tërësisht kundërproduktive në raport me pretendimet apo me synimet e vendeve të Bashkimit Evropian. Kosova natyrisht është në të drejtën e vet. Kosova natyrisht se ka nevojë për aleancat dhe do të ketë nevojë për mbështetje. Por duhet i kthehemi parimeve bazë, parimeve të funksionimit të demokracisë, parimeve të ruajtjes së mbrojtjes së të drejtave dhe lirive të secilit komunitet brenda shteteve të Ballkanit Perëndimor. Por na Zaja Lila, se ka një pyetje kulluri për ju, se po më bën me shenja gjithkohës, po kulluri. Zaja Lila, mendoni se qeveria e Kosovës për një çështje kaq e rëndësishme, siç është interesi kombëtar, duhet të gjejë një kohezion shumë më të lartë me faktorin politik të Kosovës, pra edhe opozitën. Pra, dakord, e kuptoj që në raport me faktorin ndërkombëtar nuk ka një vullnet të madh për të marrë vesh paraprakisht për hapat që janë hedhur. Në rast konkret, prandaj edhe janë ankuar le të themi ndërkombëtarët. Po me opozitën janë bërë tentativa për të pasur qëndrime të njësuara dhe të papërgatitura, se janë disa parti në opozitë në Kosovë. Se besoj për çështjet e interesit kombëtar, duhet ketë një kohezion të brendshëm më të madh nga ai që shohun në Kosovë. Mendoni se opozita duhet konsultuar ose duhet marrë vesh me opozitën për gjëra kryesore, nuk po themi për përditshmërinë e ekzekutivit, se ajo çështje e ekzekutivit të Kosovës, patjetër. Nuk e di, isha i qartë me pyetjen. Jam e bindur se duhet të ketë dialog. Ky dialog ka ekzistuar me siguri jo në nivelin ose në dinamikën që edhe opozita do donte. Megjithatë ka qenë gjithmonë ose shpeshherë është bënë në sfikom që pozicioni defanziv i opozitës në raport me vendimet e deri tashme, në kuptuar se ka pasur dallime përmbajtësore midis qëndrimit të lëvizjes vetëvendosjes sa ishte në opozitë dhe vendimeve të opozitës së sotme kur ishte pozitë. Dhe duket se edhe këto shpeshherë bëhen më tepër në raport me përfitimet e politikës ditore, kur trajtohen në, do të thënë, brenda Kosovës, qoftë në kuvendin e Kosovës, qoftë përmes debateve, së sa në një interes të madhor, ose një interes të përbashkët. Me ka hasni më shumë vështirësi në dialog me zotin Haradinaj, apo me zotin Memli Krasniqi, apo me dikë tjetër, nuk e di, në opozit, me kë e keni pak më të vështirë komunikimin? Në fakt, komunikimi kur është ofruar ka qenë i thirrje për bashkë për të gjithë. Do të thënë, unë kam qenë bashkë me kryeministrin Kurti në muajin maj, kur jam ftuar të tre udhëheqësit. Por u përgjigj vetëm Krasniqi, kam përshtypjen. Është përgjigjur vetëm zoti Krasniqi nga Partia Demokratike, ndërsa
Zoti Abdigjiku dhe Zoti Haradinaj nuk janë përgjigjur, në të kundërtën, Zoti Haradinaj ka vazhduar me akuzat të mututjeshme për kundrejt se asë përmes vetë blokut opozitar nuk ka pasur dakordim në këtë rast ishte situata për vendimarin për shkuarin në zgjedit të jashtë zakonshme. Të tri partit të opozites prezentonin nga një kërkesë të ndryshme, për dirisa opozita në atë kohë ishte shumë fair dhe korekte, duke thënë se nëse arini që të keni njërën prej variantave që ju propozonin nga tri të ndryshme, ne do të bashkohemi dhe do të jemi bashkë në atë kërkesë. Zonja Lila, dhe dy pyetjet fundit të lutem, se jemi pak gusht me kohën. E para, pas gjithçka e vuçit që tha ditën e premte, keni pasur apo do të keni në plan një organizim të një mbledhje, një takim me ndërkombëtarët, një komunikim, nuk e di, qoftë qeveria e zotit Albin Kurti, ku ju jeni shumë pranë, por qoftë edhe vetvendosja ndoshta me opozitarët, nuk e di cili është plani i radhës pas asaj që dëgjuat të premten. Takime me përfaqësues të Bashkisë Ndërkombëtare ka vazhdimisht, kryeministri ka takime të rregullta edhe me ambasadorin amerikan, por edhe me përfaqësues të vendeve të Kuintit. Kërkesa jon ka qenë shumë e qartë që prej fillimit do të thotë menjëherë pas prezantimit të kërkesave të presidentit serb, që natyrisht ato duhet të dënohen, nuk janë asnjësi në frymën as të marrëveshjes Brukselit arritur vitin e kaluar, as të planit të zbatimit të orit të dyja përndryshe shkelen në mënyrë flagrante nga kërkesat e Vučićit. Përveç se nuk kanë argumentim të mirëfillt, ato synojnë ende më tutje të mbajnë të izoluar komunitetin sërb dhe të pa integruar në institucionet republikës, ndërsa nëse shqohet pakoja e masave, si që përmenda më herët, e se ati ka prezentuar më vonë qeveria sërbis, masave sociale për sërbet e Kosovës, ato synojnë të kunder balancojnë ndimën të cilën qeveria e Kosovës tashmë që nga januari vitit 2024 ka filluar për komunitetin atje. Mos të harojnë edhe një element, që shumica e këtyre masave të cilat janë prezantuar, që thuhet se do të hyjnë në funksion ose do të fillojnë zbatimin nga nëntori, kanë synim ndërhyrjen e drejtë për drejtë në zgjedhjet parlamentare të Republikës së Kosovës, të cilat tashmë janë të caktuara për 9 shkurt të vitit 2025. Do të thotë Serbia edhe me një mekanizëm shtesë synon që të kontrollojë votën e përfaqësuesve të komunitetit serb në Kosovë, duke i bërë ata që të jenë në favor ose të votojnë atë që janë në domethënë në përputhje me kërkesat e presidentit Vučić apo qeverisë atje, dhe jo të kenë zgjedhjen e lirë për parti të ndryshme të cilat tashmë edhe urojmë të jenë numër ende më të madh nga komuniteti serb, kanë filluar të jenë prezente në skenën politike. Dëgjova me shumë vëmendje zonjën Zhulali më herët, e cila tha që nuk është çështje thjesht kërcënimi, por është çështje akti, se nuk Vučić e ka treguar që nuk është se ka problem të shkojë deri tek akti dhe nuk i thot ndonjëherë fjalët kota. Ndjeni të kërcënuar zonja Lila? Nga Serbia gjithmonë kërcënimi është prezent ose i pritshëm, qoftë përmes masave të drejtë për drejta, siç ka ndodhur në shtaturin e vitit të kaluar, qoftë përmes mekanizmave tjerë. Kërcënim është edhe fushata e tyre me uljen apo me tendencën për uljen e subjektivitetit të Republikës së Kosovës. Kërcënim natyrisht është ndërhyrja e drejtë për drejtë me punët e brendshme të Republikës së Kosovës dhe instalimi i institucioneve paralele. Serbia që nga mbyllja e luftës në vitin 99, në vazhdimësi ka synuar kërcënimin dhe destabilizimin e Republikës së Kosovës. Shumë e qartë. Një ndërhyrje nga zotë Sërovakove, pasaj që tha, për një projekt mes Kosovës dhe Shqipërisë. Që shprehu zonja Lila lidhur me bashkëpunim e vazhdueshme ndërkombëtare, që sigurisht është normale, pavarësisht kundërshtive që kam, mendoj që në momentet tanishëm është shumë e rëndësishme koordinimi, madje i bërë publikisht, vazhdimisht, lidhur me bisedimin apo harmonizimin e faktorit shqiptar, faktorit politik. Natyrisht janë bërë për para, por e rëndësishme është që të mblidhe gjithë këj faktor dhe diskutoj situatën. Në këtë mënyrë, do t'i tregoj dhe ndërkombëtarve, gjithashtu që mendimi lidhur me qëndrimin për vendosin, për rivendosin e sovranitet është i përbashkët. Dhe nëse do të kishëm një vërejtje, kjo vërejtje përsëri do të ishte në të mirë qeverisë Kurti dhe do të tregonte që ai nuk është izoluar për shpresën e qendrimi politik. Ma merr mendja që kjo është shumë rëndësishme edhe për faktorin ndërkombëtar, sepse me thonë drejtën, unë nuk ndjehem shumë mirë kur dëgjoj zërat ndryshëm, pak për mendur këtu që qeveria Kurti duhet kujdeset që të mos e heqë qarkullimin e dinarit. Çfarë do të thonë kjo? Çfarë do të thonë kjo? Kjo është absurde fare.